Dashi, sot mund t'ju duhet të përballeni me disa tensione dhe mendime të ndryshme që do t'ju bëjnë të ndiheni të irrituar dhe të shqetësuar. Disa persona të kësaj shenje mund të fitojnë një shumë të konsiderueshme parash me të cilat do të gjejnë qetësi. Mos dyshoni në bisnikrinë të dashurit tuaj. Demi, udhëtimet e këndshme dhe takimet sociale do t'ju bëjnë të ndiheni të relaksuar dhe të lumtur. Nuk është dita e duhur për të ngritur çështje që mund të shqetësojnë ata që janë prej jush. Mos u dorëzoni para kërkesave të panevojshme të të dashurit tuaj. Binjakët, do të jeni plot shpresë dhe aspirata. Më në fund do të rikuperohen borxhet dhe detyrimet e gjata në pritje. Do të jetë një ditë aktive në jetën tuaj shoqërore. Gaforia, shmangni një dietë me kalori të larta dhe jini të përkushtuar ndaj regjimit tuaj të stërvitjes. Ka gjasa të keni një përmirësim në financat tuaja. Tregoni të kujdesshëm kur flisni me kolegët pasi mund të lëndoni një prej tyre. Jeta juaj e dashurisë po shkon drejt një tjetër niveli. Luani, ka gjasa t'ju bëni përshtypje njerëzve përreth jush me këndvështrimin pozitiv dhe besimin. Edhe pse shpenzimet tuaja mund të rriten sot, një rritje përkatëse në të ardhurat tuaja do të mbuloj kërkesat tuaja. Jeta e dashurisë do të lulëzojë. Virgjëresha, mos i merrni gjërat si të mirëqëna, mund të ketë ndryshime të papritura. Mos u impononi të tjerëve mendimin tuaj pasi kjo do të çojë vetëm në debate të panevojshme. Ndjenjat ndaj personit që pëlqeni do të jenë reciproke sot. Peshorja, shmangni personat që kanë zakon të kërkojnë borxh. Mungesa shoqërisë së miqve do të ua bëjë jetën tuaj të duket e zymt. Mund të hyni në debat me një prej familjarëve tuaj, gjë që mund t'ju prish humorin. Akrepi, një udhëtim i paplanifikuar mund të të shkaktoj kaos në jetën tënde. Financat mund të përmirësohen gjatë ditës. Për sa i përket aspektit personal, parashikohet një ditë e mbarë. Shigjetari, mund të bëni disa blerje të rëndësishme gjatë ditës së sotme. Do keni disa vështirësi me familjarët, por mos lejoni që kjo të prish qetësinë. Partneri juaj mund të jetë duke kërkuar një angazhim më të fortë në marrëdhënien tuaj. Bricjapi, shpërblimet financiare sot mund të mos jenë në përputhje me pritshmëritë tuaja. Eksploroni mundësinë e krijimit të marrëdhënieve të reja për një lumturi më të madhe. Një detyrë pa parashikuar dhe rëndësishme mund të prish planet tuaja. Ujori, ruani gjak ftohtësinë nëse përballeni me një provë të rëndësishme në aspektin profesional. Përpjekjet tuaja do të shpërblehen me rezultate pozitive. Familja juaj do të ndajë shumë probleme me ju sot, por do të jeni të zhytur në botën tuaj. Peshqit, sot mund t'ju duhet të përballeni me mendime të ndryshme që do t'ju bëjnë të ndiheni të irrituar dhe të shqetësuar. Faturat e papritura mund të rrisin barrierën tuaj financiare. Mund të zbuloni se jeni më shumë të dashuruar me partnerin tuaj se ç'e kishit menduar.